pse përdoret matematika në kimi. Matematika në kimi përdoret për të bërë shumë llogaritje, ne në vazhdim do të përdorim një uritë nga matematika për të barazuar reakcionin në vazhdim. Kur barazojmë reakcione kimike me metodën e oksidoreduktimit, zakonisht ne përcaktojmë numrat, njëcërisht koeficientët që i vendosim këtu përpara për të barazuar anën e majtë me anën e djathtë. Për të barazuar këtë reakcion me metodën e oksidoreduktimit është vështirë, pra është reakcion i vështirë. Ne do të zgjedhim të përdorim njohuritë tona nga matematika për të barazuar këtë reakcion kimik dhe do të shohim se është shumë lehtë për të barazuar. Atëherë me çështë ideja që këtu të shënohen numrat, të përcaktohen numrat si koeficientë, ne fillimisht në mënyrë do të marrim të në vend të numrave të shkruajmë shkronja. Do të shkruajmë pra në vend të koeficientëve a, b, c, d. Dhe këto shkronja do t'i shëndrojmë në numra. Se si do t'i shëndrojmë këto shkronja në numra, veprojmë kështu. Këtu kemi për atomin e hekurit, kemi një atom hekur. Një herë a, kemi a. Më këtu nuk kemi atome të hekurit, shkruajmë shenjën e barazimit. Në anën e djathtë kemi dy atome hekur. Dy herë c, pra kemi 2c. Nuk kemi këtu fare atome të hekurit. Për hekurin e kemi kry. Shkojmë të shohim për sulfurin. Këtu kemi 2 herë A, kemi 2 atome sulfur. Këtu nuk kemi atome të sulfurit. Barazi. Këtu s'kemi atome të sulfurit fare. Dhe këtu kemi vetëm 1 atom të sulfurit. 1 herë D, kemi D atome sulfur. Për hekurin dhe për sulfurin i kemi kry. Tash të shohim për oksigenin. Për oksigenin kemi. Këtu s'kemi fare atom të oksigenit, këtu kemi 2 herë B, 2B, barazi, këtu kemi 3 herë C, 3C atomet plus, kemi 2 herë D, 2D atomet të oksigenit. Atëherë në mënyrë arbitrare do të marim për C, barabart me 1, pra do të përsektojmë se C, është e barabart me 1. Dhe të shohmi pse kemi marrë C, sepse do të gjejmë zgjidhjet më së lehti nëse marrim C barabart me 1. Atëherë, nëse C është e barabart me 1, kemi 2 herë C është 1, 2, A-ja pra automatikisht në delë që është e barabart me 2. Pra edhe A-ja është e barabart me 2. A-ja është 2, 2 herë 2, 4, barabart me 2. Pra edhe D-ja është e barabart me 4. Në ka met për të gjetur B. Edhe shkruen 2B është e barabart me C kemi 1, 3 herë 1, 3 plus D është 4, 2 herë 4, 8. 2B është e barabart me 8 plus 3, 11. Pra, nga kjo rjedhë se vetëm B-ja është e barabart me 11 të dytat. Pra, B-ja është 11 të dytat. Pra, me që kemi thyes, ne nuk du t'i lem kështu, du t'i shumëzojmë të gjitha me 2 që të lirohemi nga thyesa dhe fitojmë 2 herë 2, 4 11 të 2, atë herë 2 është 11 1 herë 2, 2 edhe 4 herë 2, 8 për 2 pra këta janë koeficientet që të t'i vendosim para shkronjave pra me një fjalë ne këto shkronje i kemi shëndruar në numër, pra tani reakcionin përfundimtar në formë të barazuar mund të shkruajmë kështu. Në vend të A shkruajmë 4 Fe S2 plus B, në vend të B 11 O2 barabart me, në vend të C do të shkruajmë 2 Fe 2 O3 dhe në vend të D plus pra 8 S O2. Verifikojmë, kemi 4 atome hekur në anën e majtë barazimit, 2 herë 2, 4 atome hekur në anën e djathtë. Do më dhënë 2 herë 4, 8 atome sulfur në anën e majtë, 8 atome sulfur në anën e djathtë, se këtu është 1 herë 8, 8. Dhe kemi 22 atome oksigen në anën e majtë, dhe kemi 3 herë 2, 6 atome oksigen, plus 2 herë 8, 16 atome oksigen, pra kemi 22 atome oksigen barabart me 22 atome oksigen. Pra, kjo është në mënyrë shumë e lehtë e barazimit të reakcioneve kimike duke përdorur njohuritë nga lënda e matematikës.